Fëmijët e moshës parashkollore për disa qaste u shëndëruan në kuzhinjere dhe shites të prodhimeve të ndryshme ushqimore dhe kreative, të cilat ishin shtruar në oborrin e qerdhes Fidani. Të lumtur për rolin që aktruan, fëmijët e thanë se me më shumë kënaqësi kishin përgatitur ëmbëlsirat. Çka ke përgatitur me mamin mbrëm për sot? Me mamin mbrëm kemi përgatit bërbica. I ke ndihmu mamit me i përgatit ëmbëlsirat? E kum pregatit me mami bombica. Bravo, a ke shit ndo një prej tyne? Po. Sa i ke shit? 5. Mirë dita, unë e kam emrin Zana. Edhe vi pri Zicrës, ku mërë me po që shë këtu. Shumë bukurësht edhe shumë po më përqin. E qka ke me bëni? Plotësina. Prindërit e vlerësojnë se përfshirja e fëmijëve në përgatitjen e ushqimeve i bën të pavarur në të ardhmen e tyre. Sigurisht që kjo ndikon aq më shumë kur fillojmë këtë ta praktikojmë që më herët, dhe ajo sigurisht që ndikon pastaj në kur të rriten, besoj që bëhen më pavarur edhe ndoshta din pak më shumë edhe rreth gatimit edhe përgatitjes ushqimit. Për veten, nëse ngelen ndonjëherë edhe pa mamin, babin në shtëpi. Fëmijët në këtë rast e kanë rolin kryesor, domethënë atë bëjnë shitjen, kanë bërë punime, domethënë kanë bërë ushqime tradicionale në bashkëpunim normal me nënat, me prindërit. Dhe kjo është qëllimi, domethënë, dhe ato të holla që do të shesin realisht fëmijët, do të shfrytëzojnë për nevojat e fëmijëve të kopshtit realisht.